que hoje tem, que o do dia de sinal, que hoje haveria do andar lhe, no montar que só os dois já. Pumos cá, que o do dia abre pum, que o do dia embele. Se hoje ninguém vai ficar mais, que o gabuma economia, se o gabuma da moralista, dom tona ela trego na punos, ela business, na vogal, por isso si. Me thonë, nuk është kjo rruga për të zgjidhur ato probleme që ka qeveria me evazionin fiskal siç pretendon. Para punës me për të mbledhur ca taksa që janë shumë pak. Gjithë nga kjo punë, gjithë Shqipërinë mbledhën, as mbledhën 20 milion dollarë, më pak fare, 15 milion. Kjo gjë e quajmë fare të parancishme, e quajmë si masë ekstreme, dhunë ndaj qytetarëve dhe atij që është më i varfër.